Ndodhemi momentalisht në hyrje të unazës të qytetit po në fakt kjo rrug prej kosh ishe këthyër në një rezik potencial për gjithë dretuesit e mjetëve apo dhe banorët të cilët ka ndërtuar banesat e tyre në lajgjën kala. Si shrugën dhe nga pamjet, këtu ka pasur prej kosh një avari në levizje në tokës dhe vetëm tashmë ka filluar një projekt nga fondi shqiptar për zhvillim dhe bashkje po për mbajtje në kontrol të kësaj zone. Nga nga tjetër, projekti synohet që të zhvillohet brënda 5 muajve me mbarim në muajnë mars të vitit 2021. Shitësimi ngritur nga Televizioni Sot 7 për disa herë me radh për shqitjen e dheut në hyrjet e qytetit Pogradecit, konkretisht në lagjen Kala, duket se tashmë po merr një zgjidhje. Një projekt i financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit po implementohet për të dhënë zgjidhje përfundimtare e këtij problemi. Ditën e dhënshme Bashkia e Pogradecit njoftoi fillimin e punimeve dhe që do të ketë devijim të lëvizjes së mjeteve. Në faqen zyrtare të saj ajo thot: "Për shkak të punimeve që do të nisin në hyrjet e qytetit Pogradecit, përfshirë tu edhe ndërhyrjen që do të bëhen në kodrën e Kalas, në fillim të segmentit Unazës, nga dita e shtun 14.11.2020 do të bëhet devijimi qarkullimit për automjetet dhe kamionët, deri në përfundim punimeve kamionët do të kalojnë në bulevardin Kraju Karafili Kamionët që do të vinë nga Qafthana do të devijojnë më pas tek rrethrotullimi i rrugës Rinia, për të devijuar më pas në segmentin e Unazës, ndërsa kamionët që vinë nga Korça do të futen nëpërmjet rrugës tek zona industriale, për pasoi nuk do të lejohet parkimi e automjeteve të kruga e tregut të rinë përfundim të punimeve. Bashkia e Pogradesit kërkon mirëkuptimin e qytetarve, tregtarve dhe dretuesve të automjeteve për shkak të këti devijimi të detyrueshëm të lëvizjes e kamionve.